edhe debatet e shumëta që po zhvilluan në fundin në vendin tonë për aprovimin e disa ligjeve të familjes. Shef se këto përpjekje bien ndesh me identitetin, fenë dhe vlerat morale që posedon shoqëria jonë. Përpjekjet në dy drejtim janë për shkatërrimin e familjes, shtukjen apo dobësimin e moralit të lartë që bën ky popull, nga se synohet një shoqëri që jeton pa ndjenja të lidhjes emocionale me familjen, të afërmit, traditën, zakonet dhe fisit, dhe ndikimin që kjo element ka në rrujtjen e kohezionit social dhe përkushtimin moral brenda shoqërisë. Duhet të dimë se është urdhër hyjnor i të madhit Zot që familja duhet të jetë kompletuar, ta di se kjo ka babë e nënë, gjysh e gjyshe, vëllai e motër. Në Islam, familja konsiderohet si njësi bazë për rritjen e prezave të rinj. Ajo siguron një mjedis të sigurt dhe të qëndrueshëm. Sa më shumë që të jetë struktura e familjes shëndosh, e mirë e betishme dhe e përkushtuar, aq më shumë do të kemi një shoqëri homogjen, të integruar dhe solidare, një shoqëri që plotëson njëra tjetrën.